Si që thash për herë të parë, më vjen në studio dhe më nderon Suzana Varvarica, shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit për ftesën. Suzana Varvarica, për ata që unë mos kenë një ide precize mbi jetën e saj, mbi atë që ka bërë në jetë, është një studiuese e arteve pamore, një kritike e arteve, po është edhe vetë një skulptore. Më mos e di që keni. Unë dua të flasim pak për artin në Shqipëri dhe unë po filloj me një pyetje e cila më ka lindur në kokë prej kohësh, unë ua kam bërë të pyetje edhe të tjerëve, dhe kam marrë një përgjigje saktuar, por do doja një përgjigje edhe nga ju. Ne si duhet sillemi me pikturat socrealiste, me pikturat që janë bërë para vitit 90? Ne duhet i hedhim në kosh, apo duhet... Ne me letërsinë socrealiste kemi zgjidhur problemin. Me filma socrealist, pjesa më mirë, le të themi ata që kanë common sense, ata që kanë një sens kritik zhvilluar, janë me idejnë që kanë qenë dhe kohës tyre nuk vlejnë më sot. Piktura socialiste vlen akoma sot? Çmohet? Patjetër që vlen. Mendimi im është që 40 vite krimtari në atë sistem nuk mund të hidhet në kosh. Por ama duhet studiuar dhe duhet të nxiren vlerat dhe të ndahen në kategori. Që do të thotë? Nëse vepra e artit është propagandë, që ka të bëjë me posterat e asaj kohe, atëherë ne ato duhet vetëm t'i lëmë për studime dhe t'u tregojmë, po themi brezit të ri, se çdo të thotë të bësh një poster në propagandën e realizmit socialist ose të një partie komuniste. Okay, pjesa tjetër... Poster e shposter, marim fjallet një piktur, gojmë me rogjash me partizanë, të redhës gjarit, partizanë. Pjesa tjetër... Kjo është propagandë? Natyrisht që është propagandë për liderin dhe duhet kemi kujdes pse e ekspozojmë. Pa e më të piktur e bukur, mund t'jetë. Shumë e bukur. Dhe këtu është pastaj diferenca që duhet bëjnë studiusët, kur e ekspozojnë një vepër arti dhe ose kur a japin në dorë kuratorve. Duhet bëjnë situash këtë loj kategorizimi. Janë pikturat e Salish Jakut, ku është Enver Hoxha ose Bilson Kilica ose Jakub Kera. Janë pikturat mrekullueshme përsa i përket teknikës që ata kanë përdorur ose emocionit që ata kanë hedhur. Por në momentin që ne duam t'i ekspozojmë, duhet pa tjetër që të krijojmë situasha të perden e cila bën edhe selektimin, që pse duhet ekspozuar, për çarsye. Pra, vendoset vetëm thjesht në muzet ku pasurohet realizmi socialist, por ku nuk hynë dhe nuk dalin njerëz të cilët nuk kanë interes për këtë aplikim të këti, po themi, kësaj teme. Por natyrisht të huajt, kur vinë, e kanë shumë të dëshiruar të shohin realizmi socialist, pra temat e ndryshme. Edhe se kjo është një avantaj që ka piktura dhe skulptura dhe arde pa more në përgjësi, sepse një novel që mund tjetë stilistikisht shumë e bukur, po që i dedikohet figurës një komisari, ajo nuk ka më vlerë sot, me gjithë se mund tjetë shkuar bukur. Ndërsa një piktur, që ja, marim fjallet vjenë nuk e dirë, Enver Hoxha, më do një rethanë caktuar që e kanë pikturur, e mund tjetë piktura shumë bukur, por në qëndër ka Enver Hoxha. Dhe si pas jush, po edhe si pas meje, ajo vlenë sepse është piktur, njëri ju shef, një artë aty. Po pra, përcaktohet vlera, nuk mund tjetë vlera e përgjithshme, është vlerë e, po themi, e selektuar. Dhe kjo vlerë e selektuar duhet të tregohet. Nuk mund të them kursesi që ka vlerën maksimale. Por natyrisht i brënda, underground, në shtresat e sa është vlera maksimale, e cila nuk do të vlerësohet sot. Mund të vlerësohet 100-200 vite më vonë. Për shumë, kemi pikturat e Napoleon Bonaparte. Qëfar duhet të themi për to? Edhe ai ka qënë në kohën e ti, një loj diktatori për një pjesë shoqërisë, dhe një loj, po themi, lideri për një pjesë tjetër shoqërisë, dhe në fundit një person i cili pa blefshëm për një pjesë tjetër shoqërisë. Dhe në këtë moment ne studojmë një historinë e artit, disa nga veprat, por nuk bëhet propagandë me to. Në momentin që ne jemi shumë shpejt për të folur për këto vepra dhe për t'i nxjerrë, për t'i ekspozuar, jemi shumë shpejt, ende jemi. Do të thënë, unë nuk mund të them që s'kan vlerë. Për mua ato kanë vlerë. Kanë vlerën e, po themi, e estetikës asaj kohe. Dhe ne nuk mund ta zhdukim estetikën asaj kohe. Janë 40 vite. Është realizmi socialist, është një metodë e cila për mendimin tim si studiuese, nuk mund ta hedh poshtë, nëse do ta hidhja poshtë, do hidhja edhe surrealizmin, do hidhja poshtë edhe impresionizmin, do hidhja poshtë edhe rilindjen italiane, edhe artin egjiptian, edhe artin grek, etj. Çfarë do të bëjmë me filmat, që janë prodhuar, dhe që janë të, le të themi, kanë pas funksion të qartë propagandistik? Dhe për filmat duhet të ketë një rjet ose një selektim
i cili duhet jetë, po themi, mjaft rigoros, kur ato të shfaqen. Dhe natyrisht nuk duhet shfaqen në publik, si që ndodhë tani rëndom në për televizionet, të cilët i shfaqen her pasere. Dhe pa thënë asnjë gjë rreth tyre. Dhe pasaj, kush është interesi që jepet ku një film propagandën e kam bitë 80%? Çfar interesi ka atje? Unë nuk them ti hedhim ato filme, dhe ato tjenë, të diskutohen, të studion, por të mos jepen pa arsye, vetëm thjesht për të mbush dy orë. Dhe jepen një publiku i cili ende sot është i nxehtë për sa i përket kohës së Enver Hoxhës, po e quajmë, ose të para viteve 90. Dhe fillojnë dhe krijojnë brenda vetes keq interpretime dhe keq informime për kohën që jetojmë sot. Kush është piktori më i mirë në historinë e pikturës shqiptare? Janë disa, nuk mund të thuash vetëm një, në çdo 10 vjeçar ka pas nga një piktor i cili ka sjell një gjë të re dhe ka vendosur, si thuash, një gur themeli për të pasur sot gjithë këtë, po themi, këtë lloj krimtarie që zhvillohet, sepse në fund të viteve, po themi, 90 të shekullit kaluar, pra jo të 20, po të shekullit 19, kishim vetëm Kolid Romenon, paksa po zgjohej Simon Rota, paksa në jug ishte, po themi, Mio dhe vetëm kaq. Por ata janë themeltar të asaj që ne kemi sot. Në qoftë se Suzana Favarica do kishte një, themi, një shtëpi të madhe të vetën, me 2-3 kate, të lartë, me tavane, me mure të mëdha, edhe do kishte mundësinë për të varur, dhe themi, në hollin kryesor 10 pikturat më të mira të historisë Shqipërisë. Cila do ishin të 10 piktura? Përsëri do ta bëja selektimin me artist, sepse ne nuk kemi drejtime artistike të shumta siç ka gjithë bota. Do ta bëja për shembull me baballarët tan. Do kisha shumë dëshirë të kisha një vepër të Simon Rotës, qoftë kush qoftë ajo. Do kisha një të Mios, një të Kolid Romenës. Simon Rota ka shumë vepra? Simon Rota ka shumë vepra dhe veprat e tij tashmë gjenden, shumica gjenden në Tiranë, në Galerinë Kombëtare të Arteve dhe pjesa tjetër gjenden në Trieste, atje ku jetojnë vajza e tij dhe nipat e tij. Edhe vazhdoni. Pastaj nëse do vinim Mio, pastaj nëse do vinim në një kohë ku hyn edhe po themi periudha komuniste, do kisha shumë dëshirë nga 15 artistë që unë i mbajsin artistë shumë mirë nga Wilson Kilica, nga Sali Shiaku, nga Shabana Dëri, nga Hektor Dule, po themi nga Pandimele, nga Jakub Keraj, këta janë 15 artistë, Niko Progri që mund të vonohemi të themi, mund, do kisha dëshirë të kisha nga një piktur për tyre, sepse dhe ata vete kanë selektuar vete, në kanë bërë dhe piktur të propagandës, e cila shkonte drejt ekspozimit në ekspozitat e 28 nëndorit nëse i mbaj mend ose 8 nëndorit, dhe pastaj krijoni në për studiot e tyre edhe disa piktura cilat te këto ata shpërthenin atë që dëshironi më së shumti. Të pjesën e dytë unë do desha shumë ta kisha në shpinë time. Dhe pas viteve 90, ka disa artistë që janë vërtet shumë të mirë, siç është Gazmend Leka, Edi Hila, Adrian Çene, edhe disa të tjerë që vërtet është shumë mirë t'i kemi ne në familje tona. Unë pash në Facebook që ti kështë qënë në Malin e Zi dhe kështë vizituar një ekspozit. Po, dhe të Gjelosh Gjokës. Për këtë bëhet pja, ishte autor shqiptar? Po, është autor shqiptar nga Mali i Zi, por që ka konsumuar jetën e ti në Prishtinë, në Malë të Zi, në Itali dhe në Gjermani, pra në Romë edhe në Berlin. A unë mendova se kështë parë një ekspozitë që ishte malazese dhe doja të bërë një mbëlloj ballafaqimi me disë pikturës që bëhet në Malë të Zi dhe pikturës që bëhet në Tiranë, cila është me mira. Po, ato kanë një gjë krejt tjetër, do më thënë, Gjelosh Gjoka nuk mund të krahasohet me piktorët tanë në moshën që a i kishte. Sepse a i ka qenë shumë mik me Wilson Kilicën, me Krista Qeramën, është e kësa periude. Dhe kur u hapë për një kohë caktuar nga vitet 70-80, patën vizitat të ndërsjellta nga Prishtina dhe Shqipëria, krijuan një lloj marrëdhënie ku ne shohim që pjesa e Prishtinës, asaj kohë e Kosovës dhe e Malit Zi, ka qenë një, po them, një drejtime artistike ku gjendeshin në të gjithë vendet e botës, që kanë të bëjnë nga impresionizmi deri në ditët e sotme, pra deri te minimalizmi etj. Etj. Ndërsa ne funksiononim thjesht me realizmin socialist. Kështu që diferenca është shumë e madhe, pavarësisht se ata kanë një moshë. Pra nuk mundemi kurse si që ti krahasojmë. Bas viteve 90 mund të bëjmë krahasime, po përsëri nuk i bëjmë dot me moshën që ato kanë konsumuar me artin e tyre. Mund të ketë një përgjigje pyetje, për shkak nëse bëhet një pikturë më e mirë sot, ditë sot me në Prishtinë apo bëhet në Tiranë? Disa e bëjnë në Prishtinë, disa e bëjnë në Tiranë.
nuk mund të thuash kurse si. Mua më vjen keq kur dëgjojnë Prishtinë që thonë ne bëjmë pikturë më të mirë se ju, sepse ata përdorin vetëm në shumicën e artistëve përdoret arti abstrakt. Por kjo nuk do të thotë që ata bëjnë art të mirë, sepse dhe vetë arti abstrakt është shumë i vjetër sot. Është kaq i vjetër sa i përket fundit të shekullit të 19. Dhe ata vazhdojnë në shekullin e 21 prodhojnë art abstrakt, pavarësisht se ngjyrat na gënjejnë paksa, por studiosin asnjëherë nuk mund ta manipulojë. Është një pyetje tjetër, Suzana, që kam bërë shumë kolegëve këtu. Po, kam marrë përgjigje që nuk më kam bindur deri në fund. Nëse piktorët e mëdhenj të rilindjes italiane apo edhe europiane do ringjalleshin për një moment ditët e sotme, edhe do shihnin, le të themi, Guernicën. Do ishte një pikturë që do e pëlqenin, do shihnin pikturën abstrakte, pikturën moderne, postmoderne. Do ishte një pikturë që do pëlqenin, do thonin që janë të zgjyra, sepse mi varnin për mua. Çfarë do thoshin? Michelangelo, Rafael. Po e marri Michelangelo, ose Leonardo, ose Rafaelin, këto tre gjigantë, dhe po i sjellim në kohën tonë. Mendoj që do t'i pëlqeni shumë, sepse çdo kohë ka pas kanonet e veta për të krijuar art. Asnjë kohë nuk ka krijuar jashtë kanoneve të ndërtuara nga inteligjenca e asaj kohe. Dhe inteligjencën e asaj kohe e ka bërë letërsia, e ka bërë fjala, e ka bërë filozofia. Nuk mundet kursesi që një artist të lind jashtë normave të fjalës, pra të inteligjencës, do të thotë të intelektualitetit kohës, të atyre kanoneve që shkrueshin dhe që pastaj transferoheshin dhe në figura. Ata do ngrieshin dhe fillimisht, mendoj unë, një Leonardo do lexonte rrjedhën e kohës sonë, ose rrjedhën e kohës së Picassos. Dhe Picasso do thoshte vërtet që ka një pikturë shumë të mirë. Jo, unë them, pa lexon, nëse ai do lexonte rrjedhën e kohës, sigurisht ai pastaj do kontekstualizonte pikturat. Ke shumë drejt, po me vështrim të parë. Unë mendoj që do ta lexonte kohën brenda pikturës, sepse ata kanë qenë të gjithë artistë gjigant. Nuk kanë funksionuar thjesht për të pikturuar. Kemë qindra artistë sot që funksionojnë vetëm për të pikturuar. Në atë kohë nuk funksiononte kështu. Jo, ne kemi të lehtë, ne shohim David e di Michelangelo, që është bërë përpara, abdon 500 vjetës, ne na pëlqen shumë, po unë të kundër të nuk e kam të qartë shumë. Më fe, ata po të ngjallëshin, do pëlqenin një piktur që... Unë mendoj që do të pëlqenin vetëm për këtë arsye, sepse ata do gjëndeshin brënda kohës, sonë, dhe naturisht në çdo hap që do hidhnin, dërsa të vinin tek piktura, do zbulonin se çfarë është kjo kohë. Një pikturë e bukur vlen në qëse është në fondin e i galeri, apo vlen në qëse është në një shpi, në shpi në diku që është i pasionuar në basartit? Vlen edhe në një shpi që është i pasionuar në basartit, sepse artisti që ka kryuar jo gjithmonë ka pas mundësi të ekspozojë në për galeri, dhe jo gjithmonë galeria ka pas mundësi të shojë gjithë punët që ka kryuar një artist. Por, mos harojmë që koleksionistët janë më të shpejtë se sa galeristët. Ata vrapojnë më shpejt për të marrë punët e artistëve cilët kanë zë, ose ka koleksionistë cilët janë të mirë informuar dhe kanë një gjë brenda vetes tyre. Atë sensin e gjetjes së të bukurës tek veprat cilat mund mos jenë dhe në galeri. Kanë Tiranë, jeni informuar, kanë Tiranë koleksionistë? Kanë Tiranë, ka disa koleksionistë, po të ysh, shikon veprat i arzakonshme brenda koleksioneve të artistëve tanë shqiptarë, që nuk gjënde në galeri. Ne kemi galeri të pasur? Ne kemi variabël, nuk mund të them që kemi një galeri të pasur, sepse pasuria e saj nuk filloi të shtohej kur erdhën deri vitet 90, 91, 92, pak sa kur në kohën e drejtorit të Gzim Qendrës, të ndjerit Gzim Qendra që u blen disa vepra, dhe pastaj nuk ka funksionuar më pasurimi asaj galerie. Pra mendoj që janë 30 vite që janë bosh në atë galeri. Pra janë të pa dokumentuara për artistin shqiptar. Pa e galeria si ndërtes, është vlesot? Dërë si ndërtes, vlen. Por, naturisht, duhet të vlej kur brënda saj punojë në një mënyrë kontemporane. Nëse e galeri do vazhdoj të punojë si para viteve 90, atëre mendoj që do të vlejnë vetëm veprat e artit, ndërsa koncepti për ta zgjeruar funksionin me komunikimin me publiku nuk do t'i vlej. Duke të surin e pak nashë nga mënyra si menagjohet? Jo, ja, unë nuk mendoj se jam i pak naqër, po mendoj që duhet të funksionoj, si që funksionojnë muze ku ne kemi bërë shpesh air exchange për të parë se si punon një muze tjetër, dhe shohim që në galerinë kombëtare, jo shpesh air, ose do thosha shumë herë, nuk funksionon si që funksionojnë galerit të tila që kanë komunikime të drejt për drejta me muze të tjerë dhe që bëjnë shkëmbime ekspozitash.
Ju vetë keni bërë disa monografi dedikuar piktorëve dhe skulptorëve të njohur në historinë e artit shqiptar. Keni bërë për Vanjush Mion, keni bërë për Jakub Kerajn, keni bërë edhe monografi tjera. Cila ka qenë monografia që keni bërë me shumë dashuri? Tek të gjitha kam lënë, si thua, është brenda atyre mundin dhe punën time, në kuptimin e mirë të fjalës. Por me shumë dashuri kam punuar për Vanjush Mion, për Jakub Kerajn, për Kristina Koljakën, për Gjelosh Gjokën edhe Xhevdet Xhafën. Këtë fundit, nuk e njof? Është artist që jeton në Kosovë. Kam faqe së njofë? Ska problem, aje është një artist që mund të mbushi tani rreth 88 vjeç, kështu që... Ka ekspozuar në Tiranë? Ka ekspozuar në Tiranë, në Galerinë Kombëtare të Arteve. Evo, kam faj edhe, kam faj. Kam parë... Më ka qëlluar njërë Zuzana, kemë qenë në Shkodër, dhe disa mi që më bënë shkak që unë të qikoja të futesh edhe shpije Jakub Kerajt, edhe për shfjela për vitin 2000, në thënën 2000-2001, edhe unë jam futa dy të shpije Jakub Kerajt, të akoha me zojnë në shpijës, me gruan e Jakub Kerajt, nëse jeton në koma. Po, jeton në koma. Jeton në koma, dhe përshëndesim. Edhe janë këtu në Tiranë. Dhe ajo kishte shumë pikturat Jakub Kerajt, janë akoma atje, apo se ka i djenë? Disa për tyre dhe janë shqitur, për arsye mjaftë të qënësishme familjare, dhe janë shqit në koleksione shumë të mira, por edhe një sasi shumë e madhe mbetet tek fëmijët, pra tek fëmijët e martuar, që kanë pronë bi veprat e tjatit. Ata kanë drejt i shesim? Po, naturisht që kanë drejt i shesim. Janë pronë e tyre. Galeria, nuk mund mendoj që tua blej? Naturisht që duhet mendoj, pra ndaj kur ma bët pyet e një e pak naqur. Kam një sens pak naqësie kur mendoj që vepra shumë të mira shkoj në koleksione, por është më mirë të shkoj në Galerinë Kombëtare të Arteve. Mendoj unë. Verë, më të mira, në këtë moment që ne po flasme, janë për shpia njerëzish, apo janë pronë në galerisë? Mendoj që në galeri është stopuar blerja dhe janë veprat mira. Tani veprat e mira për sëri, të këtyre artistve janë për koleksione. Por nëse do t'ishin në galeri, mund të hapeshin sala caktuara me emrat e tyre. Për shumë, galeria ose sala e Jakub Kerajt, ose sala e Gurimadhit, ose sala e Wilson Kilicës. Kjo gjë nuk mund të bëhet, sepse veprat janë deri në vitet 90. Dhe ti nuk e ketë pasur pjesën pas viteve 90, ku artistët të gjithë ndryshuan. Patën një sens ndryshimi, që do thot patën një sens lirie, për të punuar vetëm për vetën e tyre, në kuptimin për të ndjesuar mbi pikturën vetëm ata. Pra, duke mos marrë më porosi, nga autoritetet e asaj kohë. Unë, Suzana, kam pas misi me Max Velon, edhe unë, sigurisht, unë jam amatora dhe shijet e mija, janë shijet për unjë, dhe një dasha mirësi dhe arde, dhe më pëlqen edhe si piktor. Ju e keni konsideruar si piktor, Maxin? Po, sepse i kam kuruar dy ekspozita dhe i kam bërë dhe një katalog. Dhe për mua, Maxi ishte një artist i formuar mjaft mirë. Arkitektura ose pjesa inxhinjerike e ndimon të mjaft Maxin të shkëputej nga një realitet dy-dimensional dhe e qonte tek realiteti tre-dimensional. Që do thot, aje shikon të pikturën edhe në flet, pra në shesh, por që kishte një sanskrit tjetër, pra një sanskrit modern, që Maxi e ruan të brënda vetës dhe e kultivojnë pas viteve 90. Tani në fund bisedës, unë duhet të ndalim pak të Suzana Varvarica si kryuse. Ju keni bërë gjera dhe vetë. Keni bërë skulptura. Ka skulptura që janë vërdalë? Po, skulptura që mua më pëlqenë, është ajo që është në Lushnje, për balë palatit të kulturës, ati ose shpisë të kulturës, nuk e di ose teatrit. Janë katër vajza që quhet Pranvera, janë katër vajza në bronzë, me një rreth me lule, që rrëtullojnë rrëth këti rrethi. Kur bërë jo? 1984, 1986 me derë. O, që bërë herët? Po. Dhe shë akoma atje? Po, është atje. Sepse pati fatin shkoj atje, nga që u bëpër në Tiran, në, po themi tek, për balë Tajvani, dikur nëse e mban mëndë, ose, si themi tani në Lulishtën, për balë Hotel Dajtit, ose pjesës që do të bëhet bank, ku është një rotondo atje dhe janë katë rrugë, u porosit për aty, por pastaj erdi një letër aty ku më punoja, që
ka mbeturina burgjese revizioniste, por ajo nuk ka asnjë gjë, është thjesht një skulptur që anon pak nga është realiste impresioniste. Kaq, nuk ka asnjë gjë që ne studionim dhe në shkollë. Unë adhuroja Rodenin atë kohë, nuk desha asnjë tjetër, më pëlqente shumë edhe e imitoja atë paksa në vendosjen e po themi e copsave të baltës përmes mollzave të gishtave. Kaq. Kjo është asgjë më shumë asgjë më pak. Dhe vjen një ditë një kryetari i komitetit ekzekutiv të asaj kohë të Lushnjës, thotë çfarë bën kjo skulptura këtu, edhe drejtori që kishin më asaj kohë u tregu dashamir, sa po duash më ta marrësh. Dhe ai ditën e hën, një ditë të hën, bjen një makinë, merr dhe vendos në Lushnjë, edhe është atje në Lushnjë. I jam shumë mirë njohës. Ok, po ju e keni parë në njërë vetë atje? Po, vazhdimisht, kur vi nga jugu, ti më shoj, thotë, kthehemi pak ato katër vajza dhe kthehemi. Është gjë e bukur, ëh? Po, ma mirë më duket, nuk e di, duhet të tjerë të avlerësoj. Jo, nuk flasë vetëm, po, kur shefi gjithë të dhe, që është aty. Po, është vërtet shumë emocionuse. Është vërtet shumë emocionuse. Për çdo artist, kur shef një vepër të vetën, dhe për ne skulptorët, kur është në një vënd, në një shesh, për shumë, është gjithë shumë e mirë. Unë do të një konsiderat tuaj në lidur me faktin që, si pas meje, një skulptur që është diku, i jep një loj identiteti i vëndit, një loj ngjyrimi i vëndit, e zbukuron se ndonjëherë edhe e shëmton. Edhe në territorin shqiptar, edhe sidomos në këtë botën urbane tonë, ka skulpture që janë vendosur në Tiranë, pse po, po edhe në për qytete. Çfarë mendimi keni? Ka gjëra të bukura që janë vendosur apo ka gjëra? Nuk mendoj se të gjitha janë gjëra të bukura. Janë disa edhe janë vendosur me sforcë. Për shumë në sheshin e Tiranës, rreth e qark muzeut historik, më duken pak me sforcët vendosur, ose nuk i kanë krijuar situash atë që skulptori e ka shumë dëshirë që të shikohet vepra e tij në 360 gradë. Ho është mbuluar me këto shkuret, me këto pemët, pra nuk ka atë potencial që duhet ketë një skulpturë ekspozueshme. Plusi duhet ketë dhe skulptura cilat janë jashtë tematikës, skulptura kretë lira, për unë shkon deri në Maqedoni dhe shef një këpucar, ose shef një lyps, ose shef një me biciklet, shef gjërat vogla që këthen kokën i gjenë në përcepa, të duket, po si ka mundësi që është dhe kjo skulptura, me përmas të vogël, ose kurse të ne ende vazhdojnë skulptura pak megalomane, me një lloj tematike bronda, gjë cila mua nuk më vlen kur kaloj në rrugë, sidomos edhe publiku të zakonshëm. Njerëzit e zakonshëm duan të shohin vetë vetën, nuk duan të shohin personalitete, gjithmonë, ec 1000 metra, ec 100 metra dhe shif një personalitet. Kanë dëshirë të shikojnë atë që bëjnë gjithë ditën. Pra, një profesione të vogla, të thjeshta, vajza që kërcejnë pas, ose vajza që harbojnë në thojza duke ecur me ato minifundet. Pra, çdo gjë që i përket njerëzve sot në ditët e sotme, ne kjo skulpturë na mungon. Po, në ditë të skulpturave të personaliteteve, fjalëve marrim Nën Terezën, është një skulpturë që ka vendosur në Rinës. Po, në Rinës. Më ka pas diskutime lidhur me atë skulpturë. Nuk e di, sipas jush, ose po ta kishit ju në dorë, do eksperimentonit me format e artit modern apo do jepni një paraqitje klasike Nën Terezës siç ka qenë apo cila është? Nësa kam lexuar dhe nësa informime kam dhe kudo që kam vajt për të parë skulpturat personaliteteve, përcaktohen artistët më të mirë për t'ua bërë veprat atyra. Dhe natyrisht nuk mbeten thjesht e realizmi, por mbeten në ato shkolla që ata i kanë praktikuar në akademitë e tyre të arteve. Ne kemi praktikuar vetëm një sistem. Realizmi socializë, realizmin e ngurtë. Ne nuk arritëm dot të shpërthejmë në disa drejtime të tjera artistike, si që është, po marim thjesht Rodenin me mendimtarin. E ke parasysh figurë. Ne nuk gjejmë dot një skulptur të tillë, po. Nuk gjejmë skulptura të tilla me një fuqi të tillë stilistikore, po i heqim fuqinë artistit, por të stilit, sepse shkolla jonë ka qenë e mangët. Dhe kemi akoma, do më thënë, do të kemi gjithmonë një budget të mangët këtë gjë. Do duhen disa breza skulptorës që të mirë informoni, jo vetëm brënda bëndit ta, sepse ka vërtet të pedagog shumë të mirë, por dhe jashtë. Pra, të studiojmë brënda dhe jashtë vëndit për të thithur këto drejtime stilistikore cilat mungojnë të këne. Dhe për të praktikuar. Ishte shumë kërënjësi që ju bada këtu. Rosh, falem dhe e të.
Mirë, dhe kjo është biseda që unë bada me Suzana Varvaricën, shpresoj që duket pëlqyer edhe ju, besoj që ju ka pëlqyer, jam i sigurt që ju ka pëlqyer, sepse unë vetë pash me syrin e spektatorit e pash një bisedë që mund të përbëj interes, dhe për këtë të falenderoj edhe një herë. Biseda tjetër do të jetë me Ernest Naston. A ishtë një studius, një njohës i mirë i Amerikës, unë me të kam bërë biseda edhe në Skype, shumë se sa një herë, dy herë ndoshta, edhe këtë herë a ishtë në Tiranë, dhe shfryzojmë rrasi që është Tiranë, dhe do të kemë të studia për të bërë i bisedë. Gjithsesi, tema është po ajo, sepse a i nuk do të habet shumë, ajo është fusha t'i e kompetences, a i ka kohë që studion në mënyrë thelluar, demokracinë amerikane, shoqërinë amerikane, edhe do të flasim për të gjë, me njërë pas ndërprerjes publicitare.